Gjevat Molca nuk do tjetë më drejtori ose e njësia shkoder. Ende pa bërë një vit në këtë dëdyrë, Molca është larguar nga i pozicion duke emruar në një vend tjetër brënda familje së ose es. Në këtë mënyrë, kompania ka vendosur që ishkreu Molca të kaloj një dëdyrë të rejtë që është shefi lidhjeve të reja në drejtorin rejonale të ose es që mbulon të gjithë veriunë nuk ka ndodhur si më përpara, me disa ish drejtor të tjerë të ps të cilët, pasi janë larguar nga posti, nuk janë pozicionuar në poste të tjera. Burime nga OSHE bëjnë me dije se tashmë ka ardhur edhe drejtori i ri i OSHE-s, Njësia Shkodër. Drejtoria rajonale ka prezantuar në vend të Mollcës Luan Rosaj. Është një emër i ri për gjithë, duke qenë se nuk vjen nga brenda radhëve, por është i komanduar nga qendra. Nga anë tjetër, Kreu rajonal Ersi Sulejmani vazhdon që të mbaj postin që ka, si bëzë burimeve, së bashku me drejtorin e ri Rosaj, për njësin shkoder, kanë bëritur nga Tirana dhe disa të tjerë të cilët, për që të emërohen në postet të ndryshme drejtuese. Tashmo që e e vion që tjetë një për institucionave që nuk ka një stabilitet për sa i bërket drejtueseve, duke ndërruar herë pasere. Ende nuk dihet se cila është arsyeja e këtyre ndryshimeve, por sipas burimeve është bërë jo vetëm për të patur një rotacion, por edhe për të futur një frymë të re që është menduar si e nevojshme për një performancë edhe më të mirë të operatorit të shpërndarjes të energjisë elektrike.